Në portën e vjetër nuk do të mungojnë ëndrat. U këthëndën nga zemrat e nxehta, por mungon ajo trokitja e lehtë. Nga Piro, Minella, Milona. Dryni i rënd kam pyllur me nteshat e portës së vjetër, diku në fund të rrugës të lagjes Kala. Sa herë kaloi kthej kokën, nuk dëgjoj trokitjen e lehtë. Mungon ajo çupa që ulur në pragun e portës priste, që dikush të trokas, ta hap duke rënkuar me nteshat e vjetra, të hy brënda, dhe ajo të ngrihet shpejt, dhe pasi të marrë trëndafilin e kuq dhuruar nga duart e tij, të vraponte dhe t'i hidhe në qafë. Asnjëherë nuk harronte ai, kur kalonte tek ajo portë e vjetër, i dhuronte lule vajzës së bukur për ta bërë miken e zemrës së tij. E pra, ai trëndafili kuq ishte sinjali i tyre. Por sot nuk është vajza që t'i hap portën pas trokitjes së lehtë, por mungon edhe djali të trokas. Ku janë vallë të dy ata sot? As trëndafili kuq, edhe ai mungon, që simbolizonte pranderën në zemrat e tyre. Kanë kaluar shumë dimra me suferinë, në pratë rrugicë dhe janë përplasur në portën e vjetër. Koha nuk pretë. Ikën pa e kthyer kokën prapa, dhe vitet me kalimin e kohës kanë zëvendësuar njëri tjetrin. Në portën e vjetër janë gdhëndur vetëm kujtimet e tyre. Një ditë fillim pranvere, vajzën e fejuan. Atë ditë djali erdhi për herë të fundit para portës së vjetër. Trokiti, por askush nuk e hapi portën. Djaloshi iku, shumë larg iku, me një barë brenge të cilën e mori me vete. Atë ditë gjeti shumë lotë pikëllimi në pragun e portës së vjetër. U tërhoq nga dalë, dhe la edhe ai lotët e pikëllimit. Trëndafilin e kuqe flaku në cepin e portës së vjetër, dhe kuptohet. U tha pa i marr arom, ajo, vajza e ti e ndërruar. Në të dy cepat e portës së vjetër të vetmuar për herë, mbetën emrat e tyre të gdhendur. Dhe sot, ato emra të gdhendur për dy zemra që nuk qeshen, edhe pse u deshen aq shumë. Do të mungojnë për herë trokitjet e lehta, por ëndrat vazhdojnë të jenë aty, që u gdhëndën në zemrat e përvoluara nga dashuria e pa konkretizuar. A thua do të vi një ditë pranvere si sot, që dikush do të trokas sërish në portën e vjetër, duke shëruar mallin e patretur, atë plagë të vjetër, ti risjell gjallërinë portës së vjetër.